Rikthehemi në studion në këtë pjesë të dytë të dashurimit. Fatkeqësisht do të mbetemi tek shqiptarët në këtë rast që rrezikojnë një burgim, sepse pikërisht rasti që do të flasim në këtë moment flet për një shqiptar i cili mund të dërgohet në Hagë të dashurimit. Bëhet fjalë për një ushtarak të ushtrisë shërimtare të Kosovës, Dritan Gojaj, i cili pritet ose mund të ekstradohet në dhomat e specializuara të gjykatës së Hagës. Ky ka qenë të paktën vendimi që ka marrë gjykata e Tiranës. Kujtojmë që Gojaj është arrestuar në datë 31 korrik të këtij viti në Tiranë me akuzën e kanosje gjatë procedimit penal dhe pengim i zyrtarëve në kryerjen e detyrave zyrtare. Ai natyrisht ka të drejtën që ta apelojë këtë vendim brenda 10 ditësh. Por është rasti i parë ky i Dritan Gojaj që në dhomat e specializuara të Kosovës arrestohet pikërisht një shqiptar nga Shqipëria. Ne do të kemi mundësinë të flasim me babain e Dritan Gojaj, zoti Dilaver Gojaj, i cili ka qenë gjithashtu kolonel dhe pjesëmarrës në luftën në Kosovë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirë se u gjeta. Duhet ta themi për ta shpjeguar pak për publikun se këto akuza zyrtare ndonjëherë kuptimi nuk janë shumë të qarta, që kalvari me Dritanin, me djalin tuaj ka nisur pas disa prononcimeve të tij në media, por edhe pas një shkrimi që ai ka bërë apo jo, ku ekspozon emra të dëshmitarve lidhur me rastin e gjyqjeve dhe proceseve që po zhvillohen aktualisht në Hagë ndaj ish luftëtarve apo ish komandantëve të UÇK-s apo jo. Mes tyre është dhe Hashim Thaçi, ish kryetari i parlamentit Kadri Veseli. Thjesht për të dhënë një shpjegim, por ju vetë keni qenë i angazhuar në këtë luftë. Ju vetë keni marrë pjesë në luftën në Kosovë apo jo në 99-ën. Po. Jo vetëm Dritani, po dhe ju vetë. Unë jam angazhuar direkt në luftë në Kosovë në ditët e para të marsit vitit 1999. Në këtë periudhë, djali im ishte bënde praktikë fluturuse për pilotë në Greqi, sepse këtu nuk kënë në gjendje aeroplanët mësimorë për ta bërë punë. Dhe është këthyrë nga Greqia në 29 mas, 5 ditë pasi kja angazhuar NATO në luftë. A i nuk dinde gjithë se unë isha në luftë Kosovë. Pa. Ju shkuat në mënyrë vullnetare, po jo? Ju keni qenë kolonel, keni qenë zëvëndës shef shtabi? Unë kam qenë oficer kolonel, u lirova me gradën kolonel. Gradën kolonel në ushtrinë shqiptare pas rivendosjes e gradave e merje kur të plotësoje 23 vjetë oficer, por të kishe gradën e nën kolonelit. Qartë. Dhe me liruan në vitin 1993. Dhe punova mësus angliseje, sepse të rije pedagog në akademin e shtabit përgjithshëm, duhej që 2 vjetë pas i emrojeshe, të kishe emrojtu një nga 3 gjuhët kryesore që flitë në OKB. E kuptoj, e kuptoj. Po që të dalim të pjesa më rëndësishme. Dhe unë kisha mbaruar dhe tani, punoja mësus anglishe. E kuptoj. Dhe kur ndodhi lufta, vendosit që të shkonit vullnetarisht. Unë fillova, prej kur filloj lufta në Prekaz, unë fillova të shkruaja. Dhe duke pasur, duke qenë tërë jetën, 10 vjetë e fundit të jetës time, pedagogi Arti Dusharak, kuptojt që shkruaja për luftën Kosovë. Dhe kontaktimin e parë me shokët e luftës në Kosovë kam pasur në fundën e gushit ose ditët e para të shtatorit vitit 1998. Deri atëherë kisha bërë 10-13 artikuj për luftën në Kosovë. Këta artikuj botoheshin këtu te gazeta Rilindja e Kosovës, se nuk pranonte të botonte asnjë gazetë tjetër. As gazeta ushtrisë nuk më pranonte të botoheshin. Po, kujtojmë periudhën që UÇK-ja konsideroi, flasë edhe nga ndërkombëtarë dhe shpallur si organizatë kriminale. Deri në qershor të 98-ës, kështu, por në basë qershorit të 98-ës, u quajtë ushtri qëllimtare e Kosovës. E kuptoj, cili ishte kontakti parë dhe ku angazhuat fillimisht ju? Dhe më pas ku erdi Dritani? Kontakti parë unë kam pasur me komandantin e shtabit për gjithësën të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, Azem Syla. Azem Syla, okej. I cili ka kontaktuar këtu në Tiranë. Ata i kishin ndjekur gjitha shkrimet e mija, dhe një ditë bukur më marrin telefon në mbërëmje në shpi, dhe më kërkuan takim. Kontaktova me ta dhe ata punë e parë më thanë që neve shkrimet tuaj i kemi ndjekur, i kemi quar për botim edhe të gazeta Zëri Kosovës që botojë në Zvicër, edhe të gazeta Bota Ere që botojë në Prishtinë. Po. Dhe çfarë kërkonin nga ju ata? Kemi nevojë për një oficer si ju të na vinë luftë.
që të merrni pjesë në luftë, pra, pa. Një oficer si ju. Pa. Dhe kuptohet që unë hezitoj atë vjen luftë, u thash unë ndihmoj, po deshet krijoni edhe grup këtu edhe pran kufirit të vit punoj aty, po nuk në luftë s'kam si vi se të iki unë galeria të vinë luftë. Aq më shumë të si të justifikojnë familje që iki unë luftë, pse të iki luftë. Dhe vazhdova kështu duke takuar shpeshherë me ta. Po thuaj se kishte rast edhe ditë për ditë. Dhe të njëjtin impresion, të njëjtën kërkesë. Në fund të janarit të vitit 99, unë pata bërë një shkrim se si mund të rigrupoj ushtria shqiptare e Kosovës dhe të merrni pjesë të gjitha forcat politike në këtë. Okej. Ndjes zoti Dilaveri, ju ndërpres, po nuk ndalemi dot kaq shumë në detaj, që ndalim të çështja dritare. Më kërkoi që tashim thashë këtu takoj për para tashim thashë. Ata do shkonin në Rambuje. Dhe më kërkuan që të veja edhe unë si specialist këshilltar i tyre. Po. Unë nuk pranova, për arsye sepse s'kisha përvojë në këto takime ndërkombëtare. Qartë. Dhe pastaj në fund të marsit, në fillim të marsit, 99, u detyrova më vonë në një pozitë të tillë që detyrova të pranoja, sepse më thanë, tani je e ke seriozisht, apo e ke hipokrizi. Dhe kështu që detyrova... Të vunë në sedër një farë mënyrë dhe kështu që shkova. Dhe pranova shkova. Okej. Dhe kur u kthye djali, djalin ata e kishin marrë vesh që djali më dinë anglisht. Ishte për pilot, kishin marrë shkollën aviacioni këtu. Pra ishte një ushtarak i përgatitur. Po. Dhe mirë po kishin ardhur oficerët amerikanë në Shqipëri, që do vinin në luftë Kosovë. Dhe këta djemë që kënë 5 djemë që kështë majtë për praktikë flutë ruse në Greqi, në momente që zbresin nga avionin Rinas, të shkallë të avionit e prisin katër civil. Dhe i thonë, kush është filani unë, ka mos të ndish këta? Dhe i thonë që kush janë ata, dhe i të regojnë që ku isha unë, baba i tia, dhe i propozojnë që të ishte shokë rusi dhe përkësit tyre. Dhe i pranoj me njerë. Dhe i pranoj me njerë, pa vajtura ende në shpi. Edhe më marrin telefon, vinë në Tiranë, më marrin telefon edhe më lidhin me djalin dhe u thashë, më tharë që po pranove ti, që së pranove, thë, mos, që mos pranove, ti i në luft e u mos vinë në luft. Shtu që vendosit të të ndjekë në farmë. Edhe ai vendosit të ndjekë pa marrë leje mamas. E kuptoj. Pa e ditur asë e ma që ai të vendosit. Gjatë periudës e luftës keni qënë bashk apo ai në një detyrë tjetër? Jo, ai unë në Kurvajta në luftë mua më ngarkuan më njëherë detyrën e zëvendës shefit shtabit përgjithshëm për ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe kur filloi hyri NATO në luftë, më vun detyrën edhe të bashkëveprimit me aviacionin NATO, sepse unë këtë lëndë kisha dhënë 10 vjetërisht në akademinë e shtabit. Nuk kishit eksperiencë, e kuptoj. Isha pedagog në këtë lëndë. Nuk ishit ekspert. Ndërsa dritani çfarë bënte? Dritani ishte u caktua koordinator midis shtabit përgjithshëm, ku isha unë, dhe oficerave amerikanë në veri të Shqipërisë. Ndërmjetës, le ta them. Ndërmjetës, ndërmjetës me midis shtabit përgjithshëm. Për sa kohë i ushtruat këto funksion? Deri sa mbaroi lufta. Deri sa mbaroi lufta. Kurse kur mbaroi lufta, filloi dhe lufta në Preshev, djalin tim e këshilluan amerikanët të shkonte në Preshev, në luftën e Preshevës, dhe bajti dhe atje deri sa mbaroi lufta. Po prapë në të njëjtin rol. Jo, atje bajti kohën batalioni. Komandant batalioni. Pra akuzat që ai sot ka në supe, cilat janë? Për çfarë akuzojnë? Ata e akuzojnë që tërmbur dëshmitarët e fshehtë. Okej. Okay. Dhe e dyta e akuzojnë se ke bërë propagandë dhe thirrje që mos të përkrahet gjykata speciale dhe të bëhet propagandë për UÇK-n, për UÇK-n. Pra mos të mburet UÇK-ja. Mos propagandë të UÇK-ja dhe mos kritikohet dhe gjykata speciale. Kjo është akuza që bën shkruhet në fletën e arrestit. A mund t'ju pyes kur dritani vendosi që të publikisht të nxjerr emrat e disa prej dëshmitarëve? Qoftë me shkrim, qoftë edhe nëpërmjet intervistave që bëri në media. Keni biseduar, keni folur, pse vendosi ai ta bëjë një gjë të tillë? Pse ishte e rëndësishme për të ta? Ai sa kishte herën e parë që shkruan. Ai shkruante pothuajse sa mua ose të di shkruani, pa i shtëpi me vete, unë me vete. Edhe e shkruan dhe vazhdimisht. Dhe këta dëshmitar i din dhe gjithë Kosova, edhe pse ishin të shehur, kështu që i flisë e gjithë popullit. Pra, në popull dihen, thoni ju, por thjesht nuk thoshin në media, nuk publikojnë në media, nuk publikojnë mirë, se kosovarët s'mund të publikojnë se ata janë qytetarët Kosovës dhe i dënon
ligji. Gjykata speciale. Po, pikërisht. Kurse ne jemi qytetarë të Shqipërisë, kemi lidhje me Kosovën. Nëse njohim gjykata speciale, dhe s'ka... Po, nuk ka juridiksion gjykata speciale në Shqipëri. Në Shqipëri. E megjithatë, ai aktualisht është dënuar, është arrestuar. Dhe ai tani është arrestuar dhe këtu qëndron në paradoksin. Në çë kuptim? Në kuptimin që gjykata speciale i kërkon prokurori, një nga prokurorët e gjykatës speciale të dhomave speciale në Kosovë, i ka dërguar shkres ministrit të drejtësisë të Shqipërisë, dhe i kërkon arrestimin e këtij djali, me akuzën që ka friksuar dëshmitarët dhe bën propagandë për UÇK-n. Dhe ministri i drejtësisë i hap rrugë. Çka nuk duhet ta bënte? Nuk duhet ta bënte për arsye sepse në marrëveshjen e ekstradimit që është bërë midis Shqipërisë dhe Kosovës në vitin 2013 dhe njëkohësisht edhe në kodin penal të Shqipërisë, e ka me vete kodin, thuhet që për ekstradimet duhet komunikojnë ministri me ministri. Dhe jo gjykata. Jo gjykata, jo një prokuror me një ministri të shtetit tjetër. Njësoj sikur një prokuror në Shqipëri ti kërkoj ministrit të drejtësisë në Itali, më arresto filan qytetar të Italisë se më sill mua këtu. Kish një paradoks i jashtëzakonshëm. Dhe pra ka shkelje këtu. Jo vetëm ka shkelje, po kjo e shndron Shqipërinë dhe Kosovën konfederat të dhomave speciale të Kosovës. E dhoma speciale komandojnë edhe Kosovën, edhe Shqipërinë. Pra Shqipëria që nga protektoratin kësaj. Çka juridikisht nuk qëndron. Kish një paradoks i jashtëzakonshëm, qëndron fare. Besoj ju jeni konsultuar dhe me avokatët që po mbrojnë rasin e Dritanit, apo jo? Pa tjetër. Çfarë thonë ata? Është paradoks. Bile, sepse... Pra, arrestimi i tij është i paligjshëm? Si duhet i paligjshëm? Si duhet ta pranonte ministri jon, t'i hapte rrugë ministri jon i drejtësisë, një prokurori i cili ka anashkaluar ministrinë e drejtësisë të Kosovës? Do të thënë, del mbi ministrin, mbi qeverinë e Kosovës. Tani gjykata vendosi dje ka qenë vendimi apo jo që është dhënë nga gjykata? Dje është gjyqi i pestë që është bërë. Gjithmonë tashi deri në gjyqet e mëparshme ata kërkonin ekstradim direkt për në Hagë. Po. Mirë po, ligji jonë nuk e lejon për të vetëm arsye sepse ne nuk kemi marrëveshje ekstradimi me Hollandën. Dhe tashi ata e panë që nuk e ka përzerin do të këtë, edhe thanë, dje vendosën ekstradim për në Kosovë. Mirë po ekstradimin për Kosovë, është bërë në vitin 2013, para marveshja, para kurse gjukata speciali është gritur shumë është gritur në 2015. Po pas, po. Dhe e dyta, Shqipëria, qeveria shqiptare, ka bërë një rezolut në këshillin e sigurimit, të miratuar nga parlamenti, që nuk e një gjukata speciali. Kishë paradoksi tjetër. Dhe paradoksi tjetër është tjetër që vetë parlamenti shqiptar këtë muaj që është arrestuar Dritani nuk ka reaguar fare për këtë nonsens, për këtë paradoks. Dhe kemi të drejtë thomi që është çdo gjë është politike. Sepse asnjë politikan i Shqipërisë nuk ka reaguar. Vetë populli thjesht ka reaguar. Edhe në Kosovë, asnjë politikan nuk ka reaguar. Nuk ka reaguar për rastin e tij. Asnjë deputet i tyre nuk ka reaguar. Si ka mundësi? Si e shpjegoni? Se është politike. Për arsye sepse të gjithë ata që janë arrestuar sot në Kosovë, Hashim Thaçi me shok, janë të gjithë kanë qenë udhëheqës politik të ushtrisë shqiptare të Kosovës, jo komandues. Po. Pra nuk kanë qenë në nivel ushtarak më shumë se në nivel politik do të. Ka qenë politik, udhëheqje politike. E kuptoj. Po jo udhëheqje ushtarake. Megjithatë, akuza është pretenca është e tillë që do merë në pjetëve të gjithë piramida komanduse u qikës. Po deri të shi, i pari që arrestohet në Shqipëri është Dritani. I pari shqiptar që arrestohet për këtë proces. Për këtë proces. Po nuk më thatë këtë, kur a i, pra në shkrimet e ti vendosi që ti thotë dëshmitarët, e kuptoj që pa dyshim të gjithi njojnë edhe i dinë, po pse vendosi ta bëj publike? Pse e kishte të rëndësishme se ka një qëmë? O shumë e thjeshtë. Sepse... Jo, t'ja thimë, ligut këtë. Një nga shokët e ti, edhe të mitë bashkë, Cali, u dënua 26 vjetë nga këta 5 dëshmitarët e fshehu. Këta dëshmitarët fshet e dënua 26 vjetë në Hagë. A mund të adurojmë neve që një shokim ka luftuar me mua,
Për rastin e komandantit Salim Mustafa? Po, Salim Mustafa. Salim, flasim në shkurt. Po. U dënua me 26 vjet burg. Dhe mirë po tashti, pse e quajnë friksim atë dëshmitarve? Sepse s'ka dalë akoma në apele. Këta dëshmitarë tashti kanë frikë të dalin hapur, sepse friksojnë. Do me dhenë, këtyre në Shqipëri u vjen keqë se mos na friksojnë ata dëshmitarë spion, edhe të dënohet këtë djalin në Shqipëria që ka luftuar për qëllimin e Kosovës. Ky është paradoks me vete. Tani se jemi edhe në fund, zotit Dilaver, mendoni që nuk ka asnjë shans që dritani të ekstradohet, pra do ta fitoni? Ligjërisht jo. Ligjërisht nuk ka shanse. Ligjërisht jo, vetëm nëse politika del me ligj. E kuptoj, nëse ka ndërhyrje të forta politike, po thonë. Po deri tash kanë duhet të ketë ndërhyrje politike. Bile unë më është dhe një rast, nuk është rastësi. Mbase nuk do të tingëlloj mirë, po nuk është rastësi që gjykatësia është nga mirëdita. Gjykatësia e rastit të dritanit? Po. Okay. Prokurori nga Tropoja. Ministri i drejtësisë nga Dibra. Ç'është kjo diagonale e veriut të gjithë kundër këtij që është nga jugu? Tjetër rasti. Në politikë s'ka asgjë rasti. Në politikë. Roosevelt i thotë, vetëm në politikë nuk ka rasti. Nuk ka rastësi. Çdo gjë që ndodh është vendosur dikur më përpara. Patjetër. T'ju pyes dhe një gjë të fundit. Dhe e di pse e them këtë. E them se mos duan të fillojnë prapë një luftë civile se atë që bëri Sali Berisha në 97? Veri jug? Shpresoj mos jetë kjo, natyrisht. Inshallah mos qoftë ashtu. Shpresoj të jeni vërtet shumë. Por kam të drejtë të dyshoj. Tani unë t'ju pyes diçka. Ishit kolonel, morët pjesë në mënyrë vullnetare, të thirrën, pra shqiptari i Shqipërisë shkoi dhe ndihmoi shqiptarët e Kosovës dhe kanë qenë me 10 apo me 100 ata. Ju kam përshtymin që po ju bie telefoni. Jemi live dhe me siguri dikush e ka parë. Jo, jemi në transmetim, nuk ka asnjë lloj problemi, nuk ka asnjë lloj problemi. Mund ta mbyllni, vetëm ta mbyllni. Vetëm ta mbyllni. Okej, e fundit që edhe t'ju lëmë edhe juve të shkoni dhe të përgjigjini edhe telefonit. Ju vjen keq, jeni të zhgënjur personalisht që sot si shqiptar kontribuat në atë luftë, kontribuat për çlirimin e Kosovës dhe janë po shqiptar ata që janë dëshmitar atje në atë proces dhe po dënojnë shqiptarët. Pse ti jemi zgjënjur? Po se keni kontribuar, keni dhënë pjesë nga jeta juaj nga... Po unë vajta për çlirimin e gjysmës të Shqipërisë. Si më kemi zgënjur unë që vajta për... Jo, i zgënjur me ata shqiptarë që sot janë dëshmitare, kisha fjallën. Po ata janë agent. Ata janë agent. Po deri sa pranon... Shpejnë kujtë, në gradit. Po një njeri që vetë dëshmon sheura, është spion. Se po të jetë dëshmitarë në deshëm, dhe lapur, pëse dëvef sheura. Kështë logike, këta janë paguar nga Serbia. Edhe si mund, për ata, unë nuk kam luftuar për shpionët, kam luftuar për populli. Dhe populli me siguri dhe ka të reguar është... Dhe, jo vetë që ka të reguar, po më bën një gjë për Shqipëri. Për ta mbyllur. Që përveç shefit të shtabit të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe drejtorit të drejtorisë të radios Kosovës lirë gjatë luftës dhe sot në Kosovë, asë një antar i shtabit me gjithëshem nuk është prononcuar për këtë paradoks që përbërë. Që përndodhë? Asë një deputet i Kosovës që ka qenë luftëtar me mua nuk është prononcuar. Asë udhëheqja politike e kësaj luftës, LPK-ja, asë ajo nuk është prononcuar për këtë. Kjo është... Një tjetër paradoks. Paradoks e zakonshëm. Tjetër, Albin Kurti. Sa u bë kryeministër, u ndaloi të gjithë veteranëve nga Shqipëria shpërblimin e luftës që ka vendosur Parlamenti i Kosovës. Pse do ta bënte këtë? Dhe pse s'reagon? Është ky Albin Kurti që u ngrit në Parlament kundër themelimit të gjykatës speciale në Kosovë. Pse s'reagon as ai as një deputet i vendosjes sot për këtë paradoks që po bëhet? Gritet shumë pyetje që fatkeqësisht ne nuk dimë të japim një përgjigje, po pse jo, mund kemi mundësi të tjera. Po këto janë pyetje retorike. Janë pyetje retorike që kanë për një herë brenda. Në qartë. Zoti Dilaver, faleminderit që ishit me ne këtu. Urojmë të ketë drejtësi në çështjen e dritanit. E fundit, të lutem. Janë kodi penal i Shqipërisë. Ka 5 raste të mos ekstradimit. Të 5 janë favor të djalitim. Po dhe 1/10 nuk mund të ekstradohet. E me gjitha të, prandaj thash atë dyshimin, veri jug, gjykatësia dhe prokurori, e qartë. Ngulni këmbë që ai të ekstradohet. Ju premtojmë që do ta ndiejim rastin e dritanit edhe do të kemi mundësi ta diskutojmë sërish. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit. Ndërkohë ne shkëputemi, kthehemi pas pak.